Ortodokse autoqefale shqiptare Anastasia Nollatos është shqiptar. Presidenti i Republikës Ilir Meta i dha në shtetësinë një kërkesë e hershme kryepeshkopit që ishte refuzuar deri sot. Presidenti Meta çmon figurën e kryepeshkopit si një nga udhëheqësit fetar që kanë kontribuar në lartësimin e harmonisë dhe të tolerancës mes shqiptarëve. Krishtlindjet, një fest me origjinë romake, u përvetësuan nga të krishterët si simboli zbritjes në tokë të Zotit në formë njerëzore për të larë mëkatet e njerëzve. Besimtarët katolik mbajnë meshën e mesnatës në datë 24, kurse të krishterët ortodoks luten në datën 25. Ne do të lidhemi pas pak me katedralen e Shëmpalit këtu në Tiranë, ku ndodhet kolegu Uthimi Samargjiu. Festat e fundvitit janë një rast për të marrë dhuratat që dëshiruar më shumë gjatë vitit. Të vegjëlit mund ta bëjnë këtë duke u drejtuar babagjyshit dhe nëse nuk e dini çfarë t'i shkruani, ne do t'ju tregojmë si t'i drejtoheni babagjyshit dhe ku ta postoni letrën tuaj që të mbërrijë në kohë në polin e veriut. Mirëmbrëma të gjithëve, ndër të tjera në lajme do të ndihni më 13 mars të këtij viti zjarri që ra në një banesë në Tuman la në rrugë 3 fëmijë dhe prindrit e tyre. 10 muaj më vonë, familja Muçi u bë me shtëpi të re. Top Channel kontaktoi fondacionin fundjavë ndryshe që me kontributet e biznesmenëve bamirës rindërtuan shtëpinë. Sot në Kukës dhe Tiranë janë zhvilluar protesta për rastin e Florenc Beqirajt, azilkërkuesit shqiptar që humbi jetën në Marseille. Rasti u denoncua gjërësisht edhe në rrjetet sociale, ndërkohë që këshilltarët e presidentit sot vizituan familjarët e tij në Shkodër. Për ngjarjen reagoi dhe ambasada franceze në Tiranë. Top Channel vjen traditën e këngës së fundvitit që do të keni mundësi ta ndiqni për herë të parë pas këtij edicioni informativ. Kartolina e urimit për festat e fundvitit kësaj here do të vi me këngën në trem për zren të grupit Gjurmë të publikuar për herë të parë në vitin 1984. Nga sot kryepeshkopi i kishës ortodokse autoqefale shqiptare Anastasia Nollatos është shqiptar. Presidenti i Republikës Ilir Meta i dha në shtetësinë një kërkesë e hershme e kryepeshkopit që i ishte refuzuar deri sot. Presidenti Meta çmon figurën e kryepeshkopit si një nga udhëheqësit fetar që kanë kontribuar në lartësimin e harmonisë dhe të tolerancës mes shqiptarëve. Nga sot kryepeshkopi i kishës ortodokse autoqefale shqiptare Anastasia Nollatos është shqiptar. Presidenti i Republikës Ilir Meta i dha në shtetësinë një kërkesë e hershme kryepeshkopit që i ishte refuzuar nga të gjithë presidentët përpara Ilir Metës me argumentin e ndjeshmërisë së kësaj çështjeje për opinionin publik shqiptar. Në fakt, hirësia e tij Nollatos ka lindur më 4 nëntor 1929 në Pire të Greqisë dhe momenti i fronëzimit të tij si kryepeshkop i kishës ortodokse autoqefale shqiptare në vitin 92 u shoqërua me kundërshtimin e një pjese të ortodoksëve shqiptar. Kundërshtimet erdhën pikërisht sepse Anastasia Nollatos nuk ishte shqiptar dhe kjo mund të çonte në humbjen e autoqefalisë së kishës. Madje në vitin 1994 u tentua me projekt kushtetutën e re largimi përfundimtar i kryepeshkopit, por kushtetuta u rrëzua me referendum më 6 nëntor 1994. Në letrën që shoqëron dekretin, presidenti i Republikës Ilir Meta çmon lart figurën e kryepeshkopit si një nga udhëheqësit e nderuar të besimeve fetare në Shqipëri, që kanë kontribuar në lartësimin e besimit dhe përhapjen jashtë Shqipërisë të vlerave të harmonisë dhe tolerancës mes shqiptarëve. Sipas presidentit, kontributi dhe përkushtimi i kryepeshkopit në 25 vite i ka shërbyer jo vetëm ringritjes kanonike dhe shpirtërore të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, por edhe arsimimit dhe përgatitjes së brezit të ri të klerikëve shqiptar. Në fakt, fort lumturia e tij kryepeshkopi Anastas në një intervistë për televizionin grek Sky deklaroi se pasardhësi i tij do të jetë padyshim shqiptar. Pa menduar ndoshta se për pak ditë do të gdhihej edhe ai vetë shqiptar. Vendimi i presidentit Meta është përshëndetur nga ministri i jashtëm grek Koxias, në një moment kur të dy vendet i kanë përmirësuar ndjeshëm marrëdhëniet, duke futur në rrugën e zgjidhjes çështje deri dje të nxehta, si ligji i luftës me Shqipërinë apo varrezat e ushtarëve grek. Ndaj padyshim, vendimi i presidentit duhet lexuar në këtë kontekst. Jemi në vigjilje të Krishtlindjeve. Sot në mesnat besimtarët katolik do të mbajnë meshën e tyre tradicionale, kurse të krishterët ortodoks luten nesër. Ne do të lidhemi tani me katedralen e Shëmpalit këtu në Tiranë, ku ndodhet kolegu Uthimi Samargjiu. Thimi, mirëmbrëma, atëherë kush do ta drejtojë meshën si vjet në katedralen e Shëmpalit dhe cili pritet të jetë mesazhi?
Mimbroma Marlin dhe pak orë në ndajnë, si që the ti nga mesha që pritet të mbahet në katedralen shumë palit pas krave të mi, ku rrethorës 11 do të nisi, le themi, rezultarisht mesha me një kor të fëmijëve duke kënduar dhe në 12 mesnat do të jetë mesha e cila do të udhëhiqet nga imzot George Frendo, arqipeshvi i arqidioqezës Tiranë-Durrës, dhe në fakt mesazhet pritet janë të forta. Duke referuar mesazhet të i peshëvimëve të shpërndar 2 ditë më parë lidhur me Krishtlindjen. Ata në vizonin problemet e mëdha që ka Shqipëria sot, duke nisur që nga varfëria minimumi etik për të jetuar, le themi dëshira njerëzve për të ikur jashtë pasi nuk shikojnë mundësinë këtu, korrupsionin, papunësinë, kultivimin e drogës, të gjitha këto fenomene të cilat duhet të luftohen nga gjithë ne që jemi këtu në Shqipëri, thuhet në mesazhin e i peshëvimëve. Kjo pritet të jetë, le themi, thelbi i predikimit që do mbahet nga imzot Frendo në mesnat. Krishtlindja është, le themi, festa e dytë më rëndësishme për besimtarët e krishterë, e cila simbolike e saj është zbritja në tokë e birit të Zotit, Jezu Krishtit. Besimtarët katolik e festojnë këtë festë në 12 natës, në mesnat me meshën e tyre, ndërsa besimtarët ortodoks e meshën e tyre e zhvillojnë në orët e para të datës 25. Por më shumë ne të ndjekim kronikën e përgatitur. Sonte është vigjilja e Krishtlindjeve, një festë me origjinë romake që festohet çdo vit mes natës së 24 dhe 25 dhjetorit dhe përgjatë tërë datës 25. Simbolika urimor nga të krishterët për të përkujtuar lindjen e Jezu Krishtit dhe pas Pashkëve është festa më e rëndësishme në kalendarin liturgjik të krishterë. Narrativa tradicionale e Krishtlindjeve që përshkruhet në Testamentin e Ri thotë se profecia parashikoi lindjen e Jezusit në një stall në Betlehem, si biri i Jozefit dhe Marias. Në fakt, dita dhe muaji i lindjes së Krishtit nuk dihen, por rreth shekullit të 4 kisha perëndimore zgjodhi datën 25 dhjetor si një simbolik për të përkujtuar ardhjen e Zotit në tokë në formën e njeriut, por të shlyer mëkatet e njerëzve. Gjithsesi, sot festa e Krishtlindjeve është zhveshur shumë nga simbolika thjesht fetare, dhe në shumë vende përfshirë Shqipërinë që doli nga një periudhë e gjatë ateizmi shtetëror, Krishtlindja festohet nga të tërë dhe është ditë pushimi zyrtar, ku familjet mblidhen bashkë për rreth një dreke festive për të shkëmbyer dhurata. Në Betlehem, vendlindjen e Krishtit, atmosfera festive është më e ftohtë këtë vit. Çështja e Jeruzalemit ka ndikuar edhe në numrin e vizitorëve në vendlindjen e Krishtit, ku këtë vit nuk ka vetëm dritë festash, por edhe shumë parrulla politike. Betlehemi ka nisur të ndjejë efektin e deklaratës së Donald Trump mbi Jeruzalemin. Qyteti i lindjes së Krishtit jeton praktikisht me turizëm, por këtë vit 10 grupe vizitorësh e kanë anuluar udhëtimin e tyre. Arsyeja e këtij bojkoti nuk është thjesht rrjedhoi e zemërimit për shkeljen e të drejtave të palestinezëve. Shkaku kryesor konsiderohet shqetësimi nga mundësia e një shpërthimi të trazirave. Më tepër tensione nuk kuptojnë më pak vizitorë. Njësër hotelesh raportojnë anulime prenotimesh e më pak të huaj shihen sot në sheshin e Grazhdit, epiqendra turistike e Betlehemit. Parashikimet nuk janë nga më të mirat as për ditët në vazhdim. Këtë herë fluksi njerëzve që duan t'i kalojnë festat në vendlinjen e Jezuit nuk duket premtues. E më së pari pritet të vihet re një mungesë palestinezëve të Galiles, frekuentuesit më të rregullt të qytetit gjatë kremtimeve të krishtera. Turistët izraelit me origjinë palestineze kanë anulluar gjithçka, e të njëjtën gjë po bëjnë edhe të huajt, rrëfen Fadil Katan, pronari një bujtine dhe një restoranti në zemër të Betlehemit. Kjo është periudha më e rëndësishme e vitit për këtë qytet, kur ditët e Krishtlindjeve mbahen në 3 data të ndryshme, në 25 dhjetor, siç e kërkon tradita romano-katolike, e ajo protestante, në 6 janar, kur kremtojnë të krishterët ortodoks, dhe në 19 janar, dita e festimeve të komunitetit ortodoks armen. Materiali në vijim është vetëm për të vegjlit ose për të rriturit e vegjël. Festat e fundvitit janë një rast për të marrë dhuratat që kemi dëshiruar më shumë gjatë vitit. Të vegjlit mund ta bëjnë këtë duke u drejtuar babagjyshit dhe nëse nuk e dini çfarë t'i shkruani, kolege Elisa Gjerani ju kthye kohës kur ajo vetë shkruante babagjyshit për t'ju treguar rrugën që duhet të ndiqni. Letra dërgohet në post për të përfunduar në polin e veriut. Nuk e besoni? Ndiqni materialin. Babagjyshi në prag të festave të fundvitit ndodhet në punishten e tij në polin e veriut, në mes të dëborës të akullit, i rrethuar nga drerët fluturues dhe elfët e palodhur që po e ndihmojnë në këto ditë kaq të ngarkuara. Në adresën e babagjyshit kërkoj që ka nisur ardhja e letrave me dëshirat e fëmijëve nga e gjithë bota. Nëse nuk dini si të nisni një letër, dua t'ju kujtoj vetëm se duhet të jeni të sjellshëm me të dhe t'i premtoni se do të silleni mirë
tjetër vitin e ardhshëm edhe me shokët dhe shoqet, prindrit, edukatorët apo mësueset tuaja. Mbeten edhe disa orë që fëmijët të shkruajnë letrat e tyre me dëshirat përkatëse drejtuar babagjyshit. Jam përpjekur që të vendos veten në moshën 7 vjeçare të kthehem pas në kohë dhe të shkruaj listën time të dëshirave duke besuar se babagjyshi i cili ndodhet në polin e veriut do ta marrë këtë letër. I dashur babagjysh, emri im është Elisa dhe unë jam 7 vjeç. Krishtlindjet po vinë, kështu që mami dhe babi më thanë të shkruaja listën e dhuratave që do doja të kisha në këmbët e pemës. Unë përpoqja të jem gocë e mirë këtë vit dhe nuk bëra gjëra të këqija. Në shkollë kam dëgjuar mësuesen dhe jam sjell mirë me shoqet. I dashur babagjysh, unë e di që ju nuk do t'i sillni dot të gjitha dhuratat, sepse lista ime është shumë e gjatë dhe ju merrni kërkesa nga fëmijë në gjithë botën, por unë vura një yll për dhuratat e preferuara që do të më gëzonin shumë nëse do të mi sillnit. Një kukull të madhe Barbie, një biçiklet, një tablet. Elisa. Kjo letër do të dorëzohet direkt në postë. Posta shqiptare bashkëpunon prej 2 vitesh me babagjyshin sekret, që është faqe shqiptare dedikuar dhuratave të fëmijëve, e mbështetur edhe prej Top Channel. Warda Koçi është personi që mban lidhjet për Shqipërinë me babagjyshin. Pasi merr letrat nga posta shqiptare, Warda kujdeset shumë seriozisht që fëmijët të marrin dhuratat që kanë kërkuar. Këtë vit ne kemi pasur një fluks të konsiderueshëm letrash, letra të cilat fëmijët vinë dhe i postojnë në një nga pikat e postës shqiptare. Më pas ato shkojnë në polin e veriut në kutim postare nëmër 27. Si vjet fluksi ka qenë më i përqendruar në lodra, libra ose pajisje të ndryshme të cilësh mund të jetë një lavatriçe për mamin apo edhe një udhëtim. Sikurse e thash edhe në fillim, babagjyshi nuk i plotson dot të gjitha kërkesat që i vijnë nga mbar bota. Warda thotë se megjithatë në Shqipëri, babagjyshi sekret ka plotësuar 70% të kërkesave të fëmijëve. Vlora dhe Durrësi, 2 qytete bregdetare që për festat e fundvitit nuk u mjafton vetëm deti si stoli, janë zbukuruar me velodritash, ndërsa optimizmin e festave edhe pse jo pa halles mund ta gjejmë Gjikundi më mirë se në Shkodër. Në Vlorë, anodetësja, pra lungomare, është zbukuruar për herë të parë me dritat e festave. Një park lojrash për fëmijët, si dhe një pistë akulli për patinazh janë vendosur atje. Por kryetari i bashkisë thotë se ndryshe nga vitet e tjera, Vlora është përpjekur që atmosferën dhe zbukurimet ta shtrojë edhe brenda në qytet. Është për herë të parë një fshesh ose fshesh i parë në lungomare që është rikonceptuar si një market i festave të fundvitit ose marketi Krishtlindjeve, ku është vendosur një pemë rreth 22 metra lart, një pistë skish për herë të parë në Vlorë, në qytetin bregdetar, dhe mbi të gjitha një market i Krishtlindjeve. Por pavarësisht përpjekjeve për ta integruar edhe pjesën tjetër të qytetit në fest, larg shkëlqimit të anëdetëses, në tregjet e qytetit ndihet një atmosferë as pak festive. Puna s'ka lek, s'ka blerje? S'ka blerje urdhëfol, shikoj. S'ka tregje, s'ka blerës. Në një tjetër qytet bregdetar, në Durrës, tregtarët thonë se çmimet e fruta perimeve janë më të lira se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Nuk ka ndonjë diferencë shumë. Çmimet janë shumë mirë, më lirë se si vjet s'ka më vakina njerë. Edhe konsumatorët pohojnë se çmimet janë më të pranueshme këtë vit. Rritet lëvizin nga 10 deri në 30 lekë për kilogram. Më të prekurit në këtë fundviti mbeten sërish pensionistët. Si janë çmimet? Megjithatë, festat janë një mënyrë për të larguar dëshpërimin. Drita, muzika dhe bashkimi i familjeve krijojnë një atmosferë të gëzueshme pavarësisht asaj që mund të shtrohet në tavolinë. Një dritë më shumë të ndizet në qytet është një kënaqësi. E ku më mirë se në Shkodër mund të gjesh më shumë optimizëm në prag festash. Me thonë drejtën mirë, si në Shkodër. Është atmosferë shumë e këndshme, atmosferë familjare. Vi nga Gjermania, një gjë pa me shumë bukur. Sa po erdha nga një shfaqje, jam shumë entuziaste, gëzuar për shumë jetë. Atmosfera shumë e gëzueshme, i presim me rezultate shumë të mira. E urojmë gjithë shkodranëve gëzuar vitin e ri, marsi, familjet e tyre. Ankesat e qytetarëve për rritjen e çmimeve të produkteve nuk e zbehin festën në Shkodër. Në shëtitoren e qytetit janë vendosur kioska provizore druri që shërbejnë birë të ftohtë e verë të ngrohtë dhe e natë e ditë në rrugë
ka më shumë njerëz se në ditët e tjera të vitit. Nuk thon kot, me ken shkodran të Tana i ban. Në Baldushk të Tiranës është hapur sërish tregu i gjelave të detit që sipas kryebashkiakut Velia janë pa frikë gjelat firmato të Shqipërisë. Bashkia në fakt garanton cilësinë e tregut dhe çmimet jo abuzive. Për të tretin vit radhazi, tregu i posaçëm për shitjen e shpendëve në Baldushk u jep mundësi qytetarëve të blejnë gjelin e detit të kontrolluar dhe me çmime jo abuzive. Zona e Baldushkut është e njohur për mirëritjen e gjelave të detit. Gjeli i detit Baldushkut është i pasvendësueshëm në tavolinën e çdo qytetarit të Tiranës. Edhe ashtu siç ka rroba firmato dhe makina me logo të shtrenjta, gjeli firmato i Shqipërisë është gjeli i Baldushkut. Duke shfrytzuar këtë traditë të zonës për mirëritjen e gjelave të detit, kryetari i bashkisë Erion Veliaj e shikon këtë treg si mundësi për të rritur edhe ekonominë e banorëve të zonës. Jo vetëm që është shija më e mirë, jo vetëm që është çmimi më i lirë, por ndihmojmë ekonominë vendase. Më mirë këto lek të shkojnë në Itali, e të shkojnë në Greqi, e të shkojnë në import, apo më mirë këto lek ne t'i qarkullojmë brenda vetes tonë. Nga ana tjetër, kryetari i bashkisë u tërheq vëmendjen qytetarëve të mos i blenë gjelat e detit në rrugë, pasi mund të bien prej mashtrimit. I ftoj gjithë qytetarët, mos të blenë të konsumojnë në rrugë. Janë mall që blihet në pulari dhe shitet sikur është mall fshati. Tregu i vërtet, original, i certifikuar nga veterinarët tanë, me fermerin që e ka rrit vet, është këtu në Baldushk. Gjithë në Tiranë ta dëgjojnë këtë dhe t'i ofrojnë familjes tyre shëndet, t'i ofrojnë një mall cilësor, të kenë një festë të gëzuar, po mbi të gjitha të ndihen dhe mirë shpirtërisht se me ato pare kanë ndihmu ekonominë vendase. Gjatë festave të fundvitit, fishek zjarret shkaktojnë dhjetra të lënduar si nga pakujdesia edhe nga rrezikshmëria e tyre apo tregtia jashtë standardeve. Për të minimizuar këtë fenomen, policia dhe ekspertët zjarfikës po ushtrojnë kontrolle në subjektet e ndryshme për masat e marra, për mënyrën, kushtet dhe kriteret e magazinimit dhe tregtimit të lëndëve piroteknike dhe fishek zjarreve. Policia thotë se deri tani nuk janë konstatuar probleme, por kontrollet do të vijojnë. Në 13 mars të këtij viti, zjarri që ra në një banesë në Thuman la në rrugë 3 fëmijë dhe prindrit e tyre. 10 muaj më vonë, familja Muçi u bë me shtëpi të re. Top Channel kontaktoi fondacionin fundjavë ndryshe që me kontributet e biznesmenëve bamirës rindërtuan shtëpinë. Shpresa Mezini sjell materialin në vijim. Ishte 13 marsi i këtij viti kur zjarri që ra në katin e parë të kësaj banese në Thuman la në rrugë 3 fëmijë dhe prindrit e tyre. Nuk du as divane, as si qanë vetëm ma mjëllë si shpi. Por të frem dysheme e kam thonë, nuk i du që kam pas mërin e fare. Unë për kalamajt e mi, maj betarme, me të pime, me gjithë shka. Por nuk kam takat të ridërtoj një shpi. Nuk kam ku me jeto, unë po patën mundësi teti që të këthyen shohim familjen tonë të animen. Po se unë për ndryshon, nuk e di, s'ka për të mpret truni ma. Bëj kur t'i qëjt ta fëmijë, t'i qëjt të kështeti. Dhjetë muaj më vonë, familja Muçi u bë me shtëpi të re. Top Channel kontaktoi fondacionin fundjavë ndryshe, që me kontributet e biznesmenëve bamirës rindërtuan shtëpinë. Akoma e kam pabesueshme. Unë falenderoj shumë Top Channelin, gjithashtu Arbrin me ekipin e tij të fundjavës ndryshe. I falenderoj nga zemra me gjithë shpirt që i ndihmut këta 3 fëmijë të mi të futen në shtëpinë e tyre. Për gruan e shtëpisë dhe nënën e fëmijëve, siç shumë fishohet dhimbja kur sheh fëmijë të pashpresë, ashtu shumë fishohet edhe lumturia kur i sheh ata të rehatuar me një shtëpi. Dafina thotë se kjo është hera e parë në 29 vite që derdh lot gëzimi. Në fillim duhet të falenderoj Top Channel që arriti deri këtu që ne të kemi gjithçka të mira, se unë s'kam pa një herë shtëpia time kaq të bukur, ka ndryshuar komplet. Dhe duhet të falenderoj fundjava ndryshe që ka bërë shumë për ne dhe të gjithë ata familje se na kanë mbështet që të vejmë çdo gjë në këtë shtëpi. Shtëpia ime u bë aq e mrekullueshme sa s'mbësohet. Se unë çdo gjë që do lajm në këtë shtëpi
Unë do ju kujtoj, e zë harroj kur, vetëm ditën që të mbyllën sytë e mi, atëherë do ju harroj. Jo arritët e plotësoj dëshirën time që unë të jem e lumtur bashkë me burrin tim dhe me fëmijët e mi. A bërë një tjetër shtëpi here e bërë nga fundjavë ndryshe, me iniciativë Top Channel këtë herë në Thuman. Në fakt është hera e dytë që pas publikimeve të rasteve të dy familjeve nevojë, rasti i parë në Ballç, rasti i dytë në Thuman, të publikuara nga Top Channel. Ja dolëm që të bëjmë një shtëpi të mirë për familjen Muçi. Falenderoj gjithë bamirësit që vazhdojnë të mbështesin këto iniciativa që mbartin vlera të mëdha familjare, njerëzore dhe dua të falenderoj dhe median e cila ka qenë prezente si në publikimin e rasteve dhe në vazhdimsi në aktivitetet e fundjavës ndryshe. Ky është Top Channel. Sot në Kukës dhe Tiranë janë zhvilluar protesta për rastin e Florenc Beqirajt, azilkërkuesit shqiptar që humbi jetën në Marseille. Rasti u denoncua gjerësisht edhe në rrjetet sociale, ndërkohë që këshilltarët e presidentit sot vizituan familjarët e tij në Shkodër. Për ngjarjen reagoi edhe ambasada franceze në Tiranë, kurse Ministria e Jashtme shqiptare sapo ka shpërndar një njoftim të Ministrisë së Brendshme franceze që zotohet për hetimin e plot të ngjarjes. Zëdhënësi i presidentit Tedi Blushi dhe këshilltari për pushtetin lokal Ylli Aslani ishin mesditën e së dielës në Shkodër në banesën e Florenc Beqirajt, azilkërkuesi shqiptar që humbi jetën pak ditë më parë në Marseille të Francës. Dy përfaqësuesit e presidentit u shprehën ngushëllimet familjarëve dhe i siguruan se presidenti Ilir Meta është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet shqiptare dhe franceze, jo vetëm për të sjellë sa më parë trupin e Florencit në Shqipëri, por edhe për sqarimin e plotë rrethanave të vdekjes së tij. Për rastin e Florenc Beqirajt, Top Channel ka informuar në vazhdimsi. Autoritetet franceze të cituara nga ambasada shqiptare në Paris dyshojnë se në qendrën për emigrantët ilegal ku ishte në pritje të dëbimit nga vendi, Florenc Beqiraj për të zgjatur qëndrimin e tij në Francë ka tentuar të dëmtojë veten, duke simuluar një vetvarje, që më pas ka dalë jashtë kontrollit. Gjithsesi, ambasada shqiptare në Paris konfirmon se autoritetet kanë hapur një hetim të plotë për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Pas ditën e së dielës, ky version i ambasadës shqiptare u konfirmua edhe nga ambasada franceze në Tiranë, në një njoftim të shkurtër të shpërndar me email. Ambasada franceze në Tiranë i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes dhe të afërmve të Florencit dhe bën me dije se në ditët në vijim do të kryhet autopsia, ndërkohë që vazhdojnë hetimet të Marseille për të përcaktuar shkaqet e plota të kësaj drame. Rasti i Florencit u bë viral në rrjetet sociale duke u postuar nga faqet e njohura apo VIP-a shqiptar, që krijuan edhe një hashtag I am Florenc Beqiraj. Nuk i shpëtoi kësaj vale denoncimesh as kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, që shpërndau të shtunën në orën 10 të darkës një deklaratë. Kurse të dielën drejtuesit e forumit rinor të Partisë Demokratike në Kukës organizuan një protestë. Në kryeqytet ishin pjesëtarë të shoqërisë civile dhe familjarë të Florencit që fillimisht u mblodhën përpara piramidës ku ndezën qirin, dhe më pas marshuan pranë kryeministrisë dhe përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Një vrasje tronditëse u zbardh nga policia e Tiranës mëngjesin e të dielës. Selman Alia, 28 vjeç, dyshohet se të premte në darkë ka vrarë të ati në oborin e shtëpisë së tyre në zonën e Shkozës. Më pas e ka futur trupin e pajet të babait në makinën e familjes dhe ka hedhur në liçenin e Farkës, ku sot në mëngjes u gjet nga policia. Aje ka qelluar të atin 74 vjeç me çekiç disa herë në pjesën e kokës, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme pas një sherrri për motive të dobta. Policia ka zbuluar edhe armën e krimit. Selman Alia është arrestuar dhe ndeti rëndon akuza për veprën penale, vrasje për shkak të rrethanave familjare. Gjykatën speciale po përpiqen ta shfuqizojnë disa persona që po përpiqen të shpëtojnë përgjegjësisë. Analisti i njohur i çështjeve të Ballkanit Daniel Server thotë se UÇK nuk do të njolloset nga kjo gjykatë, e cila vetë është pasojë e një sistemi të drejtësisë me të meta në Kosovë. Analisti i njohur amerikan Daniel Server konsideron se shfuqizimi i ligjit për gjykatën speciale të krimeve të luftës nuk do të ishte një vendim i matur. Në intervistën e dhënë Zërit Amerikës, Server këmbgul të tregoi se një lëvizje e tillë do të kishte pasoja për marrëdhëniet e Kosovës me Brukselin dhe me Washingtonin. Nuk mendoj se kjo intereson Kosovës, shpreh ai. Kosova është një vend sovran, është një demokraci dhe antarët e parlamentit mund të ngrenë çdo çështje që dëshirojnë, por kjo nuk do të thotë se ky do të ishte një veprim i mençur. Le ta them me hapur, arsyeja që gjendemi përpara kësaj situate janë të metat e sistemit gjyqësor në Kosovë. Kjo gjykatë nuk do të ekzistonte nëse Kosova do të kishte bërë atë që duhej për të vendosur sundimin e ligjit, vazhdon Server. Në sy të analistit, motivet e nismës duhen kërkuar tek personat që përpiqen të shpëtojnë përgjegjësisë dhe nuk duan që ushtria çlirimtare e Kosovës të ndotet nga akuzat për veprime të jashtëligjshme.
por siç e shikoj unë, thot ai, do të ishte shumë më keq që individ të caktuar të mos përballeshin me drejtsinë, sepse kjo do ta përlyente krejt emrin e organizatës. Të premten 43 deputet kërkuan në mënyrë të beft përmes një peticioni mbajtjen e një seance të jashtëzakonshme për shfuqizimin e gjykatës speciale, duke shkaktuar alarmin e përfaqësuesve ndërkombëtar që hynë në ambientet e kuvendit. Sipas një burimi të cituar nga koha ditore, shkaki i iniciativës së papritur ishin informacionet për ngritjen e aktakuzave të para ndaj disa politikanëve në prag të Krishtlindjeve. Top Channel vijon traditën e këngës së fundvitit që do të keni mundësi ta ndiqni për herë të parë pas këtij edicioni informativ. Kartolina e urimit për festat e fundvitit kësaj here do të vi me këngën në tremper për zren të grupit Gjurmë të publikuar për herë të parë në vitin 1984. Tradita 16 vjeçare këngëve të urimit të Top Medias vazhdon. Kartolina e urimit për festat e fundvitit kësaj here do të vi me këngën në tren për prezeren të grupit Gjurmë të publikuar për herë të parë në vitin 1984. Televizioni më i madh në vend, shoqëruesi më i mirë i shikuesit kudo ndodhet, mbledh të gjithë personazhet më të dashurat e ekranit të vogël në një festë të madhe. Gjithë Top Media duhet festojnë ndryshe këtë herë. Nga korat e mëparshme, nga festimi brenda shtëpive vitin e kaluar, këtë vit jemi në një festë të gjithë së bashku. Ngjashëm me si festojnë kudo shqiptarët. Për këtë arsye kënga ka disa ndryshime në tekstin origjinal të shkruar nga skenaristët e Portokalli. Ndryshimet e bëjnë atë më pan-shqiptare, qoftë në tekst, qoftë në leksikun dhe dialektin e përdorur në të. Por gjithmonë duke ruajtur autenticitetin. Me trend për prezeren është vendosur nga një bord me shumicë votash pas disa takimesh. Kënga ka marrë pëlqimin e autorit Migjen Kelmendit, liderit të grupit Gjurmët. Video është realizuar nga Redi Treni dhe Rez Gurashi dhe vjen nga ideja një feste të madhe, të ngrohtë, që do të shoqëroj publikun çdo mbrëmje. Ndërsa muzika është realizuar nga Alban Mala. Urime pafund në këtë fundvit nga familja e madhe me traditë në festa. Urime nga Top Media. Dhe tani si çdo të diel ndjekim vitrinën e librit me titujt e përzgjedhur të javës letrare nga kolegja Beti Njuma. Në një shoqëri që po jep shpirt e përhumbur mes marrëzisë, mediokritetit dhe ideologjisë, secili çmendet sipas mënyrës së vet. Kështu e ka titulluar Stefan Çapaliku romanin e tij. Zoti Çapaliku në fakt është vëllimi i dytë i një romani ku ju keni ruajtur sërish titullin Secili çmendet sipas mënyrës së vet. Përgjithsisht jeni kicuar si dramaturg, por vini me këtë roman me elemente të forta autobiografike që përshkruan më saktë një periudhë, një epokë të rëndësishme të Shqipërisë moniste, 1967 deri në 1990-ën. Një çmendim burg e madhe. Po, kjo është, si që e thatë, është vëllimi i dytë i një cikli romanesk, të cilin unë shpresoj ta pasoj ta vijoj edhe me një vëllim të tretë, dhe ndoshta edhe me një të katërt, për ta sjellë ngjarjen deri në ditët tona. Vëllimi i parë i kushtohet një periudhë nga 1967 deri në mesin e viteve të 10, eksaktësisht deri kur vdes diktatori Enver Hoxha, dhe vëllimi i dytë, ky që ju keni në dorë, merret me periudhën 85-90 deri në rrëzimin e komunizmit. Ngjarjet që tregohen në roman ecin, nuk i lanë shansin lexuesit që të, po themin thojza, të mërzitet duke pritë parama përfshihet në një suspans që është tipike suspans dramatike. Është një mozaik ngjarjesh, personazhesh të asaj kohe me gjithë shkëlqimin e humbur. Ju në një farë mënyrë përpiqeni të sillni kujtesën e humbur për Shqipërinë e diktaturës. Veçanërisht romani i parë është i mbështetur 100% në Shkodër, i dyti i zhvillon ngjarjet. Janë vitet tuaja si student në Tiranë. Po, vitet e mia si student, rrit gjeografinë, ka një gjeografi mendoj që e përfshin gjithë vendin. Përfshin dekadencën. Domethënë kemi një Shqipëri realisht një dekadencë të thellë. Mënyra vetme ta jetosh një dekadencë është ta marrësh me humor, sepse ndryshe të çmenesh. Dhe ne jetojmë sot e kësaj dite, mendoj, në një vend ku është lehtë me u çmen. Unë jam marrë me çmenëri njerëzore, titulli Secili çmendet sipas mënyrës vet justifikon tana në thojza marrinat që gjenden në libër.
Dhe fare mirë shpëtimi mund të vinë nga arratia mendore. Ka qenë kjo ajo që kanë bërë shumë nga personazhet edhe ju vetë në këtë rrëfim. Ashtu siç është arratia fizike që ka kanë pa mundën për me nol, për shkak se mund të ishte vrarë. Atëherë metej një farë arratie mendore, një farë asketizmi fizik dhe një farë lirie që të jepte mundësia për ta dërguar mendin larg. Dhe për çmendurinë ju shkruani. Sado që dukej se kishte një lloj hardallisje në ditët e zboreve dhe aksioneve, prap koha i kishte ngrirë monument absurdit. Shkurt koha që çmend dhe na lëviznim në të vesh me pijamat e një spitali të madh psikiatrik, ku ishim krejtësisht të lirë për t'i nxjerrë gjuhën njëri tjetrit, duke hyrë kështu në garë se kush e kishte më të gjatë e kush më të gjan. Pra, një ftesë për lexim për këtë roman autobiografik nga Stefan Çapaliku, secili çmendet sipas mënyrës së vet. Faleminderit. Faleminderit ju. Gjithjetën u ushqeu një ide të caktuar të frymzuar nga ndjenja dhe arsyeja, se Franca nuk mund të jetë Francë pa madhështinë e saj. Me këto fjalë nis kujtimet e tij Charles de Gaulle, figura më e shquar e historisë franceze të shekullit të 20. Thirrja 1920-1942 sjell në Shqip nga krenara dëri. Janë kujtime që lidhen ngushtë me luftën e dytë botërore dhe rezistencën ndaj nazizmit, rolin e de Gaullit si general me njohuri të thella ushtarake, burr shteti, diplomat dhe politikan largpamës. Njeriu i 18 qershorit, ditës së fjalimit të mbajtur në Radio Londra, kur shpalli krijimin e Francës së lirë, rivendosi madhështinë e Adheut me thirrjen e famshme, se Franca humbi një betejë, por jo luftën. Kemi ardhur këtu në fund, faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Mirupafshim.